je duke i besuar vetës që i ke fituar 3 pik. Ai duke i besuar vetës që i ke fituar 3 pik. Ashtu, pyetje me mend, hola, alo si trupull t'jam. Alo si jam i vetë, përse, së më leqin me fituar. Shpetim ka qanulli, sa klub është dasht me ndru për me mbrit e fitoria e parë? Vesh një klub e këmë ndru që s'kom fitua, së në me tirat klub e këmë fitua. Kontra o desh me bu pyti. Me Dimanove, Chelsea fitore sot ishte CD-ja e Lecit apo strategia tekniko-taktike e profës tuaj? CD-ja e Lecit. Ja këmë dhomë. Aja ki jop tash të rejdi një letë, po, s'na ki tregu ma herët. CD-ja është e fshime e për strategjin, nëse ka posë jollën për profen. Profen. Unë jem shumë falendrus për ato që akum shru për profes, një kohë gjatë edhe... Edhe ma herët ka të mund CD-n, po e shtë e kemë rapsht. Ndoshta shumë se në pozitive që i kam unë sot si trener, i kom shru për profes. Sa dikëtoqi, a je duke besuar vetës që i ke fituar 3 pikë? A e duke i besuar vetës që i ke fituar 3 pik? Ashtu, pyetje me mend, hola, alo si trupull t'jam. Alo si jam i vetë, përse, ku leqin me fituar. Tek Leci? Altin Mazdreku, ja pas këtë dhëmë CD-n e fitore Faruku, të tregoj që ja ka dhënë. Edhe ma herë t'ja dhëmë këtë, po ja ka mërë për... Musa Ahmeta... Paska ike, paske po t'ja. Dres paska ike, kjo t'ja. Musa Ahmeta, a ju ka që rast me ndonjë kafe Faruku për fitoren e parë? Sigurisht që nezër... Faruku të mi bërë një 5 fitoren për me orë të... Me qarëse ka umë shumë maherët e tash është problemu para zonë. Grupi A tabela i lutëm, regjia grupi A tabelen tashojmë ku ndodhët Faruku. Weh, vendin e 6. Nuk ndodhëm e... Faruku së mësu kur me të po, në vend 6 gjithmonë ka fundi. Gjithmonë fund për e të parë, po shojmë Faruku në pozitën e 6. Faruk, në pozitën e 6. Shpejt që poshtë e njërin me qëfar strategjie, atë ndimoj dikusha përveç këshillave të mija, kuptohet po. Aja që ka, do të me thonë, kemi lujtë me një kundërshtar shumë të fort, Liria është ekip shumë e mirë, me amë nuk diskutohet. Fitoria sot menoj që i dedikohet kolegëve të mi që kanë qenë atë, sepse unë jam kohet shkurt atë dhe trenerat nuk kanë me nëherë që me prejkë sustën me ndrejqë ekipen. Merita është e trenera para prakë dhe lejtarëve të se të kanë lonë sot maksimumin. Në që da to kemi pas mundësi me shenua dhe ma shumë gola, kemi pas shumë raste, por që duhet me qenë korekt, 5 minutë dhe funit nga kanë vu shumë veshtërsi Liria, por për fatë mirë ne umbrojtë mirë dhe arretëm rezultat. Por ndoshtë në pjesën e por është desh me qenë rezultat ma i thjelë për një. Drejtë. Këtë që përdo të Faruku, është merit e trenera o të kalumë, është një deklarat shumë e mirë e Farukut, sepse pelavdëm punën e tyme, por pja dedikon ose meritat, sikur i kanë ata për këtë fitore, qka tashë e tuti Faruku që e prej kësustën, a ka me fitu? A të kam me dhënë... Shimë të njëri pësustën.